Atëherë çuna, sa kohë i duhet një fëmijë 12 vjeç të montojë një këto kitet. Blihen online, janë 6 deri në $7, ka projekte të ndryshme për fëmijë nga mosha 8 vjeç deri në moshën 14 vjeç. Mendoj që janë forma më perfekte për të ndihmuar fëmijët për të zbuluar talentin nëse kanë përjerë për elektronikën. Shikoni pak. Para se të nisim projektin, duhet vendosim gjithmonë masat mbrojtëse, në rastin tonë e syzet. Atëherë, ky projekt është shumë i thjeshtë. Skema e këtij projekti mund të ndihmojë edhe njerëzit të cilët nuk kanë shumë njohuri me elektricitetin.